Jemi më në fund në Divjakin I stacionuar këtu në Divjaka Resort mes pyllit, mes këti gjelbërimit papar, edhe një komoditeti që une kam provuar edhe në të shkuarën dhe knajtësi të rikthehe me zipo e presja këtë stacion të edicionit veror. Së bashku me Ervinin do të bëjmë nga një prekje, nga një shëtitje në disa zonat resortit, por fillimisht më lejo të them Mirë se ju gjejmë edhe më trego për sezonin që ka vajtur deri tani. Mirëser dhe jeni, faleminderit që jeni këtu dhe faleminderit ABC Newsit. Ne jemi në ambientet e Divjaka Resort. Këtë vit sezoni nuk ka qenë si vitet e tjera. Aktualisht kemi turist, por kryesisht janë turist të cilët janë brenda territorit të Shqipërisë dhe në shtete si Republika e Kosovës apo dhe Maqedonia. Pra, ndryshe nga vjet, ku fluksi ishte shumë I madh dhe numri turistëve ishte shumë herë më I madh, këtë vit, pra, nuk kemi shumë, por sërish kemi një numër të konsiderueshëm të turistëve. Pavarësisht se situata e dimë gjithë që është e tillë dhe shpresojmë për më tepër që ta kalojmë këtë situatë në mënyrë që turizmi mos zgjasë vetëm këto 3 muaj të verës, por të kalojë të shkojë deri në 5 muaj të vitit apo edhe më shumë. Jemi duke vizituar, jemi brenda një suite, duket me hapësirë të madhe, cili është kapaciteti mikpritës ose akomodus që keni ju këtu. Atëherë në hotelin ton kemi rreth 74 dhoma, të cilat janë ndara në suita, në apartamente dhe dhoma të tjera normale. Kjo është një ndër suitat, të cilat si e shohim pra ka një hapësirë të bollshme, është të gjitha me pamje nga deti. Por kemi edhe suita të tjera në katet e tjera të cilat pra janë të ngjashme me këtë. Siç e shihni, ambienti është shumë I këndshëm, edhe ngjyra që kemi zgjedhur është e këndshme, besojmë duke u përshtatur të ambientit të jashtëm. Kjo është një dhomë standard atëherë, është dhomë doppio plus tek. Si kjo dhomë kemi edhe shumë dhoma të tjera, të cilit pra ofrojnë komoditet për pushuesit, sidomos për ato që janë dhe të apasionuar mbas natyrës, ku pas një xhiro nëpër pyll, nëpër park rikthehen këtu dhe gjenat qetësinë, komoditetin, rehatinë e kërkuar, apo nga ato që kthehen nga plazhi apo nga pishina. Po ne sa kemi nisur ditën, kështu që ato aktivitetin do e bëjmë direkt sapo dalim nga kjo derë. Ekziston një ferme vërtet shumë simpatike këtu në Divjaka Resort, që mund ju e shfrytëzoni për qëllime tuaja, po ne si vizitor mund ta konsiderojmë si një atraksion për të parë, për të njohur me lloje të ndryshme shpendësh, ju I përdorni për restorantin tuaj. Kemi rosa italiane, kemi rosa të cilat rosa fushë që I themi ne apo rosa shqiptare. Kemi fazanët, kemi pulhinit dhe thashtë një, kemi gicat, dera, kemi pra një brez dera është rritur, po kemi dhe gicat tje të cilet janë të eger, dhe të gjithë këto pra I shërben në restorant. Në anë tjetër ne e I shfrytëzojmë shumë për vestet, sidomos shkurëzat të cilet ju e dini që shërben shumë në restorant, poshtu veste rosave, veste patave, veste pulave të vendin, pra të gjitha këto janë në favor të restorantit. Me zipo pres t'i vizitoj. E kapa, se ti më the nuk e kap dot. Ja dola, është për herë të parë në dorën time një zog
Kjo është një zok, pulhini quhet, bashkë me të tjerë, janë një grup i madh se cilët ne i kemi marrë, i kemi ushqyer. Unë të merrova pak, po do të lëshoj tani. Lëshoja sepse ai mund të fluturojë, ja pra. Nuk është i vetëm, këtu kemi një numër shumë të madh zogj, të cilët janë zogj pulhini dhe ne i përdorim qoftë për vezë, sepse janë zogj të cilët bëjnë shumë vezë. Përdorim për vezë për restorantin, po ashtu i përdorim edhe për mishin sepse kanë mish shumë të shijshëm. Shumë llojshmëri shpendësh, ne po i futemi në çdo kotec, ti përshëndesim edhe t'ja tregojmë edhe ju se jam edhe unë kurioz. Jemi në kopecin e shkurcave, siç paska një një tingull shumë i çuditshëm, por interesant, është karakteristikë e shkurcave. Dhe po të thoj, domethënë nuk e bën dot lidhjen e trupit me zërin, sepse ka një zë shumë të fuqishëm, pompoz. Po, ndërkohë janë sa një grusht. Po, shumë vogla, por edhe këto janë shumë interesante sepse bëjnë shumë vezë. Dhe ne shërbejmë për restorantin në lart. Kështu që prandaj i kemi vendosur këtu dhe dhe besoj që kanë filluar të ambientohen dhe jetojnë edhe me plumbat, po shohësh këtu kanë krijuar miqësi me plumbat që vijnë rreth të qarkut këtu. E përfitojnë nga ushqimi. Po. Këtu jemi me kloçkën kampione. Çfarë histori ka kjo? Është kampione sepse kanë pothuajse 2 muaj gjys e shtruar me vezë, edhe ka pas një gjë interesante sepse ka pas gjithmonë vezë të ndryshme. Këto zogjt e vegjël që janë tani janë fazan, të cilët pra është brezi i fundit. Kanë nxjerr edhe vezë rose, domethënë zogj biba rose, kanë nxjerr edhe pata sepse kanë një kohë të gjatë. Dhe shumë interesante, më shumë na ka shërbyer si inkubator natyror. Aktualisht janë zogj fazani. Po, janë të gjithë zogj fazani. Edhe ajo i trajtojnë si fëmijët e saj, ata e trajtojnë si fazan, ndërkohë ajo është një pul. Çfarë bën natyra? Po, është një pul e cila pra rrit disa zogj që i përkasin një lloj tjetër siç janë fazani. Por shumë interesante sepse kujdeset po një lloj, sikur janë zogjtë pulë. Rim, këtu jemi me një vllazëri derrash, duken si të kryqëzuar, ca janë si më të egër, ca janë si më të butë. Po, këto janë gica, sa për kemë po, se derrash më moshë madhore. Janë friksuar, sepse këto janë gica të egër, dhe normalisht kanë shumë frikë kur afrohen njerëzit. Këto janë gica të cilat ne i rrisim dhe i përdorim për restorantin, ushqehen kryesisht me mbeturinat e kuzhinës dhe besoj që i marrin gjithë vlerat ushqimore, sepse e dini që kuzhina konsumon çdo gjë. Jemi në territorin e patave dhe të rosave. Shishin si mblidhen, kujtojnë se kemi ushqim për t'i dhënë. Kështë ambienti i patave, edhe po të shosh njëra që duket atjetë është racë tjetër, është një racë e kryqëzuar me mjelma. Të gjithë të patat, ne i përdorim për mish për restorantin, në thëmë procesish një ditë e para dhe i ketë i gati. Po, se kanë një proces të gjatë. Po, është një proces që nuk është i shpejt, pra s'mund ta atërës tani dhe ta konsumosh mbas 2 orës apo mbas 5 orës, kështë duhet me vetë porosim me telefon. Në fakt është rosë italiane dhe është e egër ndryshe nga rosat e tjera, rosat e fushës apo rosat e buta që i themi ne, por procesi edhe kësaj procesi i gatimit këtyre është pothuajse i ngjashëm ato me procesin e patave që u shpjegova pak më parë. Kjo fluturonte goxha. Kjo fluturon ndryshe nga ato të tjera, kjo fluturon shumë lart dhe prandaj e kanë në një farë mënyrë cikletshme kur i afrohesh, sepse janë të egra. Por ne kemi shumë nga këto rosa të cilat i mbajnë për vezët, sepse kanë vezë shumë shishme, por edhe për mishin e tyre, shumë cilësorë.
nga eksperiencat më të bukura që mund të provosh dhe mund të bësh teksa jemi në pushime në Divjak është peshkimi. Së bashku me Marianin jeni në det hapur tani. Mirjanin. Se sot u takuam, nuk ndjes. Do ta kërkoni Mirjanin, kujtoheni mirë kur ta kërkoni këtu te Divjaka Resort. Duhet shkoni të shikoni se çfarë ka zënë. Ka surpriza deti. Kemi fatneve sot. Si e parashikon rrjetën, do ketë zënë gjë? Po edhe mund të ketë zënë, po mund të jetë një farë përqindje që mund ta ketë lënë dhe gaforja, sepse gaforja është shumë. Kështu që mbetet për të parë gjitha. Jepi gaz, Mirjan. Kemi ecur 10 minuta, nuk e di sa mile i bie, po diku 1.5 mile. Yes, dhe tani jemi gati të tërheqim rrjetën, të shohim se ç'kemi zënë. Është hedhur kur është hedhur rrjeta? Qyrë dje mbas dite. E nuk po të mundoj derisa ti bësh gati gjërat, edhe unë po pres me shumë kuriozitet për të parë. Kjo është një peshk korendi, këto dy vite është faqur jashtë mase në krahasim me të tjerat. Ka një elektricitet të durushëm, por me dorë është vështirë ta kapësh. A nuk hahet, nuk gatuhet? Jo. Sa i madh ky kërkaleci, ha? Normale, sepse është sythi rrjetës i madh edhe ky. Është orari drekës dhe pas asaj eksperiencë në det, me varg, gjuetis, që ne të sollëm produkte të freskëta ti i kesh ndruar në art më vete. Personalisht e preferoj, kam frekuentuar kuzhinën tënde, me shef Evin jam këtu në Divjaka Resort, e përveç se cilësis ke dhe sasi, e ke dorën e lëshuar kështë. Jo, këtë zona, këtë qenë se ne dhe pjesën për muset të produkteve i prodhojmë vetë dhe i kapim vetë dhe ndetë pjesën e peshkut. Ja, këto gaforet i kapa unë për ty sot. Gaforet, kosto shumë e dirë, që detyrimisht edhe çmimi dhe sasia delë. Do thënë si pas kërkesave të klientele. E viti në Tiran, e ke braktisur krye qytetin, ke patur një nga restorantet më të frekuentuara të peshkut atje. Po. Dhe ke ardhur këtu. Po. Qëta kjo zgjedhje? Po, ishte një projekt shumë intrigus. Ishte një sfidë e re. Dhe një mënyrë tjetër larg Tiranës, po themi. Në një mënyrë. Biodiversiteti këtu në lagunën e Divjakës dhe Karavastas është një gjë unike, jo vetëm në Shqipëri, për ka përshtypen edhe më gjërë në rajon. Shef Evi, shohim shumë pjata nga oktapodi, të gaforja, ngjallat me oriz. Ngjallat e lagunës janë me oriz, janë është tradit, gatim tradit i zonës. E ke marrë këtu, e ke përvecuar duke qëndruar këtu, apo e dje si recetë më përpara? Jo, është recetë po vëllë që e kam perfekcionuar këtu në zonën e Divjakës. Gaforja po prapë është tipike e zonës këtu do në thëmë, që njifet zona për gaforet. Edhe oktapodin do në thëmë që neve e zemë vetë në rjetat dhe me kosha tonë. Këtu është supa e peshkut, të kjo pjada këtu, me këto prodhime do në thëmë që po prapë këto i kapim vetë.